Superliga rikthehet këtë të shtunë me ndeshjen e parhapset e javës së 27 Kuksi Tirana. Veri lindorët kanë dalë nga objektivi titull, ndërsa Bardhë e Blut kryesues kërkojnë të zgjasin serinë e fitoreve. Gjithë skuadrat që luajnë me kundërshtarë që janë afër tabelës kërkojnë që t'japin maksimumin e tyre. Kanë dhe objektivat e veta, sigurisht që gjatë një kampionati gjatë ka dhe momente jo, siç mund të ketë pas Kuksi, siç mund të kemi pas edhe ne. U mendoj që nga ndeshje ndryshon strategjia, ndryshon motivimi, ndryshon psikologjia e lojtarëve, kështu që kam përshtypje që nesër na pritet ndeshje e luftuar dhe ndeshje me cilësi. Tirana udhëheq kampionatin me diferencë të frikshme me ndjekësin më të afërt që është Laçi, ndërsa me Kuksin e vendit të tretë ka një distancë prej 16 pikësh. Nuk kam thënë më parë, tani me këtë distancë që kemi rivali joni vetëm jemi ne. Pra kemi rival vetën tonë, dhe në këtë moment që jemi motivime shumë i rëndësishëm. Po të shtu në orën 16:45, Dinamo ka derbin e mbijetesës kundër Egnatias, që duhet fituar me çdo kusht, në të kundër qëndrimin në Super League për sezonin e ardhshëm, shkon në kufinte të pamundurës.